Tërmeti i 26 nëndori 2019, që mori jetën e 51 personave në vendin tonë, pasojat më të mëdha i lanë qytetin bregdetar të Durrësit, me humbjet njerëzore, dëmin ekonomik, ndërkohë që ka plagë që ende nuk janë mbyllur. Godinat arsimore, si shkolla, kopshte e çerdhe, posuan dëmtime të mëdha. Si pasojë dëmtimeve të shumta në struktura, shumë objekte arsimore u vendos që të shembeshin, shumë të tjera u rikonstruktuan. Vendimi më i fundit i Këshillit Bashkiak vendosi dje që të shem dhe disa objekte të tjera arsimore, mes të cilave dhe disa nga gjimnazet më në zë të qytetit. Mes ditën e së hëntes, Këshilli Bashkiak në Durrës u mblodh online dhe shqyrtoi dhe miratoi 13 projekt vendime, mes të cilve projekt vendimin për shembjet e shkollave Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Eftali Koçi, Olsi Lasko, Perardina Qerarxhi, së bashku me to u vendos dhe shembja e shkollës fillore Cikli Ulët Kopsh në Biz, njësia administrative Ishëm. Krahas këtyre vendimeve të paraqitura nga bashkia për miratim, disa pika të tjera të rendit të ditës lidheshin po ashtu me pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, mes të cilave edhe ndryshimi i listave emërore të përfituesve të grantit të rikonstruksionit, të miratuara muaj më parë në mbledhjet e kaluara të Këshillit Bashkiak.